E filloj me emrin e Allahut të Madhërishëm, e përshëndesim këto momente njeriun më të mirë që ka shkel këtë botë Muhammedin a.s., familjen e tij, shokët e tij, gjithë njerëzit e mirë të kësaj bote, veçanërisht e lusim Allahun e Madhërishëm që të na bekojë gjithë neve në këtë konak, në këtë shtëpi të Zotit këtu, dhe gjithë ata që e, ndajnë prej kohës tyre të shtrenjtë t'i përcjellin fjalimet tona, shkon një falënderim i veçantë. Kur flasim për njeriun në këtë botë, flasim për të mirën, për të keqen, flasim për sprovën në këtë botë, patjetër duhet t'i kemi disa elemente të rëndësishme parasysh. E para prej tyre është se Allahu i Madhërishëm, qysh në vullnetin e tij fillestar, Ka dashtë që kjo botë me qenë një një botë sprove, një arenë sprove, ku njerëzit kanë m'u testu secili e, kush prej tyre më vepërmiri, siç thotë Allahu i Madhërishëm n'Kur'an. Faktikisht, kur themi ne se jeta e kësaj bote është sprovë, atëherë detyrimisht në kuadër të saj duhet ta kuptojmë se në këtë botë ekziston e mira dhe e keqja. Sepse për t'u realizu sprova, njeriu duhet t'i ketë alternativën e të mirës dhe alternativën e të keqes. Përndryshe, ti nuk arrin dot ta kuptosh një njeri a është i mirë apo është i keq, pa i dhënë atij mundësi, pa i dhënë atij liri dhe pa i ofru atij alternativa. Ndryshe, sikur në këtë botë të ishte veç një alternativë, veç e mira të ekziston në këtë botë, nuk do të realizohej, si me thonë, ai skenari i, i sprovës, sepse ne që do të bënim mirë, nuk do ta dinim a po bëjmë mirë nga imponimi, se s'kemi alternativë tjetër, apo se po bëjmë mirë se jemi të bindur që duhet të bëjmë mirë. Pra, E keqja edhe mira është pjesë, si me thonë, e skenarit të sprovës së kësaj bote. E, mos e harroni, Allahu i Madhërishëm ka dasht me kriju njeriun qenie me vullnet lirë. Pra, qysh në start është vullnet i Allahut Madhërishëm që njeriu me qenë qenie me vullnet të lirë. Dhe kur themi njeriu duhet me qenë qenie me vullnet të lirë, automatikisht kjo mund ta prodhojë të keqen. Pse? Sepse për aq kohë sa njeriu, pra, është i krijum prej Zotit dhe është qenie me vullnet të lirë, në kuadër të vullnetit të Zotit, pra me vullnetin e Zotit të Madhërishëm, atëherë për m'u realizu ky vullnet i lirë i njeriut, njeriu duhet me pas mundësi me bo edhe keq edhe mirë. Dhe këtu mund ta gjejmë përgjigjen kur shumë njerëz pyesin, pse Zoti lejon me ndodh keq? Pse Zoti lejon me ndodh kjo? Pse Zoti lejon me ndodh kjo? Dhe këtyre njerëzve zakonisht ju ik që ky procesi i mënyrës se si funksionon ose mënyrës se si e ka kurdis Zoti këtë botë. Pra, sikur Zoti të kish intervenu Në çdo të keqe që do të bënte njeriu në këtë botë, i bie që njeriu do të privohej nga vullneti i tij i lirë. Sepse nëse Zoti e ka kriju njeriun qenie me vullnet të lirë dhe nuk e lën me bo keq, i bie që ky po shkelet ky vullnet i lirë i njeriut. Prandaj Zoti i Madhërishëm ka vullnet kozmik dhe ka dëshirë. Vullneti i tij fillestar është që ne të jemi të lirë dhe kjo pasojë e kësaj ne do të mund të bëjmë keq dhe do të do të mund të bëjmë mirë, ndonëse të dyja do t'i bëjmë me vetëdije dhe rezultati i kësaj do të ketë ndëshkim dhe do të ketë shpërblim. Dhe njëkohësisht dëshira e Zotit pastaj nëpërmjet librave të shpallura, nëpërmjet ndërgjegjes, nëpërmjet gjitha mësimeve të tij, është që ne minimalisht të bëjmë keq dhe të shkojmë ka ka e mira. Por kjo është dëshira e Zotit të Madhërishëm, e cila nuk është e imponueshme. Ndërkaq vullneti i tij fillestar është që njeriu të jetë qenie me vullnet të lirë. Prandaj Zoti i Madhërishëm Nuk intervenon, domethënë, sa herë të takik që njeriu të bëjë keq, sepse kësisoj bjen ndesh me vullnetin e tij fillestar me kriju një qenie sikur njeriu që ka vullnet të lirë. Dhe mund të themi që e keqja ekziston falë këtij vullneti. Pra, falë vullnetit njeriut për të bërë keq dhe për të bërë mirë. Ku po du me dalë me këtë trajtesë ose me këtë hyrje? Po du m'u fut një temë dhe me diskutu bashkë me juve një diskutim përkitazi me dy funksione të keqes ose të shejtanit në këtë rast. Përballë neve si fetarë ose si njerëz të vetëdijshëm. Dhe e, përpjekja në këtë rast e ime që me qenë gjithë ne syçelë përballë dy lojave ose dy mekanizmave nëpërmjet cilave e keqja funksionon në këtë botë. Mekanizmi i parë është zbukurimi i të keqes, ose ma mirë me thonë, tendenca me justifiku të keqen, me arsytu të keqen, edhe mekanizmi i dytë është frika. Frika si një mekanizëm në këtë rast me kontrollu maksimalisht njerëzit, një një farë mekanizmi që dorën n'zemër është përdor jo veç pej djallit mallkum, po është ka përdoret sot aso dite, veçanërisht nga sistemet politike, të cilat vazhdimisht i prodhojnë frikë botës dhe nëpërmjet kësaj frike e kontrollojnë sigurisht ma lehtë. Ë, domethënë, është jashtëzakonisht e rëndësishme ne si besimtar me besu që shejtani e përfaqëson të keqen, ndërkaq Zoti i Madhërishëm me mësimet e tij, me librat e shenjtë, me profetët, me ndërgjegjen e njeriut e gjitha me radhë e përfaqësojnë të mirën. Allahu i Madhërishëm në Kuranin Fisnik na i tregon këto dy mekanizma që i përdor djalli, respektivisht e keqja, për t'i, si me thonë, habitur njerëzit e mirë. E para vjen në vargun kuranor si si vijon. Është momenti kur djalli përjashtohet prej mëshirës Zotit, shejtani përjashtohet prej mëshirës së Allahut të Madhërishëm dhe ai e merr garancionin që do të ketë, si me thonë, afat të jetuarit në këtë botë dhe aty ai e fillon betejën e tij me njeriun si përpjekje me deviju nga rruga e Zotit dhe si një farë lloj hakmarrje ndaj asaj që i ndodhi me rastin kur ai nuk u përkul ndaj Hazreti Ademit. Zoti im, për shkak se me largove nga mëshira e yte, me përjashtove pra, unë do t'i zbukuroj atyre gjitha të këqijat dhe do të bëj përpjekje maksimale në tokë që gjithë ata t'i largoj nga rruga yte. Janë, domethënë, fjalët e shejtanit ku ai një farë forme betohet para Zotit të Madhërishëm se ka me punu gjithë jetën me i deviju njerëzit nga rruga e Zotit dhe mekanizmi i tij është le uzejinenne lehum, qysh është tekstualisht, do të bëj përpjekje atyre t'ua zbukuroj të keqen. Dhe këtu ndërlidhet diçka e rëndësishme. Roli i fesë përballë njeriut në përpjekje me e largu pej të keqes vjen në dy kontekste ose vjen në dy forma. Forma e parë është m'u mundu me bind, me ia sqaru njeriut edhe racionalisht që e keqja është e keqe dhe e keqja sjell pasoja, madje e keqja nuk është e keqe veç pse është e keqe, po do t'i sjell atij dame. Domethënë, ai interpretimi, le të themi, racional, ku provon me bind njeriun që që kjo gjë është e keqe. Dhe është forma e dytë, që dorën n'zemër nuk është e lehtë dhe është bukur e vështirë, është përpjekja që njeriun me liru prej interesit nga e keqja. Me njeriun me sjell deri në atë stad ku është i gatshëm me sakrifiku interesin e tij për me braktis të keqen. Sepse problemi kryesor në këtë botë është kur e keqja lidhet me interes. Madje Kurani fisnik dhe historia islame na tregon që edhe idhujtarët e Mekës madje ishin të lidhur me idhujt jo vetëm pse ju besonin shumë idhujve, por kishin interesa të ngushta me idhujt, sepse gjitha fiset gadishullit arabik e kishin ka një zot te Qabja dhe mekasit ua garantonin atyre një hapësirë ata me vendos zotin te Qabja dhe ai zot me marrë shejtninë dhe rrjedhimisht këta shëtiteshin kado nëpër gadishullin arabik dhe askush nuk i cënonte domethënë lirinë e tyne sepse Po të po të cen, po të cenohej liria diku, domethënë at, atyre atij fisi domethënë i largohet Zoti prej Qabes. Domethënë problematika është kur e keqja ndërlidhet me interesin dhe tani këtu duhet, si me thonë, mund i madh, sepse nuk është mo këtu veç çështje racionale, ta, ta, këtu tash duhet edhe luftë e egos, duhet bindje, duhet besim në Zotin, duhet besim në shpërblimin e Allahut të Madhnushëm, nuk mjafton mo veç pjesa racionale. Pjes, pjesa racionale mjafton me kuptu që që kjo është e keqe, por me, bras, me braktis të keqen, pastaj duhet edhe një forcë e brendshme, morale, një bindje e thellë, një besim i madh edhe në Zotin, edhe në shpërblimin e Zotit, e kështu me radhë. Prandaj, Shejtani në një anë bën përpjekje me zbukuru të keqen, ndërkaq anën tjetër feja ka rolin me dekonstruktu të keqen dhe me i ndihmu njeriut që për një moment me mujt interesin dhe me braktis të, të keqen. Mekanizmi i dytë i të keqes, i djallit, i shejtanit, në përpjekje me mashtru njeriun është frika. Mirëpo, kjo frikë është e degëzuar në dy kahje. Uh, thjesht, mos, mos ta harrojmë një element të rëndësishëm. Frika është element që përdoret gjithmonë me i kontrollu njerëzit. Prandaj, duhet të kemi kujdes kur e shpjegojmë frikën në pikëpamjen fetare. Sepse Zoti nuk synon nëpërmjet frikës thjesht me i shtyp njerëzit. Zoti synon nëpërmjet vetëdijes me i orientu njerëzit, jo nëpërmjet frikës. Ndërkaq, pushtetet diktatoriale sot ë frikën e përdorin si mjet me i shujt, me i hesht, edhe si me thonë, me i kontrollu maksimalisht popujt. Dhe njëjtën, një tjetën agjendë është edhe shejtani. Mirëpo, shejtani i përdor dy, dy elemente në këtë aspektin e frikës. Në një anë i frikson njerëzit e mirë, që nëse punoni e gjallnoni e hupni besimin, dhe një farë forme një pjesë e njerëzve të mirë bin n'grackën e shejtanit, dhe një farë forme nuk i qasen jetës, me frikën se po t'i qasen jetës, po të gjallnojnë një jetë, ka mundësi e hupin fenë, Kjo është një grackë e rrezikshme e shejtanit, që në një farë forme e, ka elemente të kësaj gracke edhe në kohën e pejgamberit alayhis salam, prandaj pejgamberi ka intervenu në këto keqkuptime. Dhe anë frika tjetër është që i frikson disa njerëz që e, nëse ata shkojnë te xhamia, janë besimtarë, lidhen me Zotin e Madhërishëm, në një farë forme e hupin dynjanë, e hupin zhvillimin dhe përparimin e jetës. Në tana situatat, tendenca është mos me lanë njeriun me jetu me, me të dy duart. Mos me, mos me leju njeriun me jetu me dy polet. Në një dorë këtë botë, në një dorë botën tjetër ose besimin, Zotin dhe vlerat. Pra, shpeshherë është ai frika se nëse unë jetoj me qito vlera, nëse unë vazhdoj me konë besnik, i ndershëm, familjar, në një farë forme nuk mund, nuk mund të jetoj me dinjitet dhe nuk mund të jetoj i pasur në këtë botë. Thjesht është njëra prej atyne frikave që e mbjell shejtani veçanërisht te njerëzit e mirë. Në këtë betejën e të mirës dhe të keqes, që domethonë përfaqësohet e keqja nga djalli dhe e mira nga Zoti i Madhërishëm, në epokën moderne perëndimore ka nja dy transformime të mëdha që kanë ndodhur përkitazi me këtë temë. Ju e dini që Nietzsche e pat shpall vdekjen e Zotit. E pat shpall se Zoti nuk ekziston. Çka domethonë nuk ekziston Zoti? Domethonë nuk ekziston një autoritet jashtë nesh absolut hyjnor, një autoritet moral metafizik, pej të cilit burojnë domethonë vlerat morale dhe orientimet për neve që jetojmë këtë botë. Një farë forme njeriu bëhet qendra dhe gjithçka rrjedh pej tij. Dhe ai s'ka nevojë në një farë forme me marrë diçka jashtë botës së tij fizike. Ai nuk ka nevojë me besu në diçka metafizike. Domethonë, gjithçka i referohet botës së tij fizike dhe gjithçka, madje edhe përcaktimi i të vërtetës, duhet bëhet nga vetvetja e tij. Tani, a është njeriu i aftë Me përcaktu të vërtetën, a ka mundësi njeriu thjesht me qenë qaq abstrakt dhe me u shkëput prej egos tij për me definu të vërtetën? Këtu është problemi që ne mund të themi që njeriu, domethonë, e ka vështirë të shkëputet dhe në mënyrë abstrakte ta definojë të vërtetën, sepse njeriu përherë të vërtetën ka me pa në kontekstin e tij. Prandaj e vërteta për njeriun gjithmonë relative, Prandaj ne besojmë që e vërteta duhet me ardhë prej një autoriteti metafizik jashtë kësaj bote, jashtë njeriut edhe jashtë botës fizike. Që kjo është transformimi i parë që ka ndodhë dhe në shekullin 20 ë në farë forme është transformimi i dytë kur thuhet vdekja e djallit, vdekja e shejtanit. kur eliminohet edhe shejtani. Largimi i shejtanit, vdekja e shejtanit në thojza, domethonë e shkatërron konceptin e të keqes. Pra, nuk ka mo një kriter që e definon të keqen. Faktikisht, Në momentin që përjashtohet Zoti si burimi i të mirës, rrjedhimisht duhet m'u përjashtu edhe shejtani. Pse? Sepse në momentin kur ti beson në shejtan dhe beson të keqen që vjen prej shejtanit, automatikisht ti ki nevojë m'u mbështet në Zotin dhe e mira që vjen prej Zotit. Prandaj, shpallja se ka vdek Zoti, në një farë forme e sjell edhe shpalljen tjetër që ka vdek djalli, sepse djalli mo është i panevojshëm. Për aq kohë sa, domethonë, nuk besohet që Zoti ekziston. Domethonë, konkluzioni, nuk ka Zot, nuk ka standarde morale për të mirën, nuk ka shejtan, do të thotë nuk ka standarde morale për të keqen. Abdul Wahab Mesiri e ilustron me një shembull praktik. Ai thotë në principin islam, në principin islam, pejgamberi jonë alayhis salam ka thonë, kur vetmohet, në rast se vetmohet, një burrë me një grua të huaj që nuk e ka të gjakut dhe nuk ka lidhje martesore me të, pra është grua e huaj, dhe kusht është që ata të vetmohen, jo domethonë në një hapësirë publike, i treti, i treti i tyre është shejtani. Në një farë forme është pasqyrim figurativ, është metaforë, që domethonë shejtani bën përpjekje që ata me i hedh në mëkat, edhe ata me bo një amoralitet, marrë parasysh sepse, sepse ata nuk kanë lidhje martesore dhe nuk ju lejohet në një farë forme, atyre me qëndru, domethonë një hapësirë të, të vetmum vetëm ata dy. Që kjo është, e dini ju që që kjo është në, është, si me thonë, njëra prej principeve islame që ne nuk vetmohemi me një gru të huaj në një, në një vend ku faktikisht mund të vijë deri te amoraliteti. Ku është problemi tash? Momentin kur hiqet që kjo, që ky koncepti moral, Hiqet e keqja, hiqet e mira. Tash, relacioni i këtyne dy personave në pikëpamjen moderne është relacion i dy i dy objekteve, i dy i dy mishnave, kushtimisht me thonë, që relacioni i tyne është puro biologjik dhe kontakti i tyne mund me kon krejt një proces natyral. Nuk ka në kontaktin e tyne diçka morale. Kuptojeni, është koncept jashtëzakonisht i rëndësishëm. Kur në principin tonë, nëse ata dy vijnë edhe takohen, për neve është amoralitet, për neve cenohet diçka e moralshme. Ndërkaq, në principin modern, takohet, takimi i tyre është një proces krejtësisht formal, biologjik, natyral, epshor edhe, domethonë, me qikaq përfundon. S'ka kurrfarë lloj shkelje këtu, s'ka kurrfarë lloj norme këtu, sepse normat janë eliminu qysh ma herët. Thjesht është sikur m'u taku dy robot edhe me kry një proces, domethonë, natyral, një proces biologjik. S'ka kurgjë përtej fizikës, është gjithçka kontakt fizik mes dy personave. Faktikisht, kjo na sjell te ajo, le të themi, fatkeqësia që këtu mo nuk ka as orientim, as turp, as mekat, as kufi. Sepse edhe orientimi, edhe turpi, edhe mekati, edhe kufijt janë elemente që përcaktohen prej një fuqie metafizike mbi ne. Dhe në momentin që ajo tërhiqet, domethonë tërhiqet koncepti për të keqen. Dhe çka çka është më e keqja? Më e keqja është që një njeri kur bën keq, ai nuk e llogarit mo që po bën keq. Sepse ai nuk ka një kriter me thonë që kjo është e keqe. Sepse edhe njerëzit e mirë mund të bëjnë keq. Por ku është dallimi mes atij që beson moral dhe atij që s'beson moral? Ai që beson moral, ai edhe mund të bëjë keq, por është i vetëdijshëm se po bën keq. Dhe hala veprën e tij e cilëson si vepër të keqe dhe rrjedhimisht këtu ka shpresë që ky një ditë ka me braktis të keqen sepse domethonë në ndërdijen e tij, në besimin e tij, ai menon që kjo është e keqe. Ndërkaq, kur eliminohet e keqja si koncept, kur eliminohet djalli, problemi është që ky tash e bën një veprim që ky nuk e sheh veprim të keq. Domethonë, ai e sheh një veprim krejtësisht natyrshëm, krejt rregull dhe s'ka asnjë, asnjë gjë të keqe. Prandaj, thjesht, Abdul Wahab Mesiri e kritikon, domethonë, skajshmërisht, konceptin ose pikëpamjen moderniste e cila e shpall edhe vdekjen e Zotit, por e shpall edhe vdekjen e djallit dhe rrjedhimisht nënkupton që e, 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 e shpall vdekjen e kritereve të mirës dhe e shpall vdekjen e kritereve të të keqes. Dhe faktikisht mo nuk ka ndonjë matës i cili e determinon çka është mirë dhe çka është keq, përveç interesave dhe aspekteve ligjore. Dijetarët islam në këtë betejën tonë me me dy mekanizmat e shejtanit, pra hijeshimin e të keqes, zbukurimin e të keqes dhe frikën se me jetu dinjitetshëm jetë pa bukë në gojë, na kanë sugjeru që gjithmonë në gjuhët tona me ekzistu e mira, me ekzistu Allahu i kofshim falë. Me përmen vazhdimisht madje edhe me gjuhët, me konë gjithmonë në vigjilencë. Ata të cilët e kanë dro, kanë respekt për Zotin dhe kanë kriju barikadë mes tyre dhe të keqes, kur ata i ngacmon i cyt shejtani, ata shpejt kthillen, shpejt e kujtojnë Allahun e Madhërishëm dhe kthehen në rrugën e Zotit. Dhe këtu qëndron urtësia pse është me rëndësi, domethënë, përherë me ekzistu koncepti i ekzistimit të Zotit të Madhërishëm. Sepse përherë ka me ekzistu koncepti i të mirës dhe i, i asaj që është, domethënë, në përputhje me natyrën e njeriut. Prandaj ne e përdorim gjithmonë A'udhu billahi minesh shejtanir raxhim. Kërkoj strehim, strehohem te Zoti i Madhërishëm prej shejtanit. Faktikisht, kuptimi si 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 bukfal është, domethënë unë gjithmonë me atë që vjen prej Zotit, armatosem, mobilizohem dhe me të i dal përballë ose me të e luftoj të keqen që vjen prej djallit. Dijetarët islam e kanë një farë shpjegimi që mendoj është i rëndësishëm, pra po tham kontekstin që po flasim, kanë thonë janë tre momente që njeriu potencialisht mund të provokohet ose mund të ketë cytje nga shejtani. Dhe në këto tre momente duhet të jetë shumë syçel dhe mos të bij, mos të jetë gjah dhe mos të bie në kurthën e djallit. Momente këto që secili prej nesh mund të kalojë, domethënë, gjatë jetës tij. E para thotë është shejtani ma së shumti i bën cytje njeriut që ka kohë të zbrast, që ka kohë që s'ka kurrfarë angazhimi. Dhe historia e feja na ka tregu që njerëzit që s'bojnë gjë, që kanë kohë të lirë, që domethënë nuk e nuk e mushin kohën e tyre me asnjë gjë, Thjesht janë potencial rreziku për shoqninë. Praktikisht është mirë me pranu që shoqnitë sot ku njerëzit punojnë dhe janë të angazhuar, ka ma pak amoralitet, ka ma pak punë të liga, ndërkaq shoqnitë që ka ma shumë të papunë, që ka njerëz që s'bojnë që, që kanë minimalisht angazhime, potencialisht në këto shoqni ka ma shumë vepra të këqija, vepra të liga dhe vepra amorale. Momenti i dytë është momentet e zemrimit, momentet e temperamentit, momentet e hidhrimit, kur organizmi vlon, kur gjaku vlon dhe njeriu domethënë ka tendencë me lëviz, me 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 marr veprim, me çu zemrimin e tij në vend. Dhe këtu vjen një porosi shumë e urtë profetike. Nëse je i zemruar dhe je në këmbë ulu, nëse ju nëse je i ulur shtriju. Domethënë, kjo porosi profetike është përpjekje me menaxhu maksimalisht zemrimin. Marr parasysh që zemrimi është element përbërës i qenies tonë dhe nuk mundëm me hjek përfundimisht, por mund ta menaxhojmë. Domethënë, nëse ki zemrim të madh, e përmend Zotin e Madhërishëm, ulesh ose largohesh prej incidentit, largohesh prej konfliktit, edhe thjesht e nal veten dhe e përmban veten, sepse ajo është moment ku ti thjesht i cytun prej shejtanit mundesh me bo vepra edhe kriminale. Marr parasysh se në ato momente të zemrimit shumë pak funksionon vetëdija, shumë pak funksionon mendja, kryesisht funksionojnë emocionet edhe ajo, si me thënë, dëshira për hakmarrje. E treta është momentet e arritjeve, momentet e suksesit. Njerëzit që korrin sukses, njerëzit që arrijnë diçka, është ai momenti kritik, është ai momenti ku potencialisht një njeri mundet me harru Zotin dhe mundet me harru krejt njerëz që i kanë ndihmu me ardhë deri te suksesi. Dhe në atë moment, ai mundet me bo një gabim fatal, i cili është i nxitur dhe i, i cytur nga djalli, është që krejt suksesin me atribu vetvetes dhe me fry e me rrit vetveten e me hi vetja në huj dhe këtu me fillu shkatërrimi i tij dhe shkatërrimi i suksesit të tij. Prandaj, dijetarët janë kanë shumë të urtë që e kanë zbulu këtë moment. Njeriu momentet e suksesit, domethënë, duhet me shpreh ma s'pari falënderim për Zotin që ja ka dhënë krejt ato mundësi dhe gjithmonë me shpreh falënderim për krejt njerëzit që i kanë ndihmu me ardhë deri te suksesi. Dhe suksesin jo gjithmonë me ia atribu vetvetit, po me jau atribu edhe gjithë atyre që i kanë ndihmu me ardhë deri te deri te ajo pikë. Përndryshe, është grackë, është kurth, ku njeriu fillon me, si me thonë, me pa veten aq të madh, edhe, si me thonë, me, me, me fry ose me rrit veten përtej asaj që është, dhe kjo në një farë forme është rrënim pastaj i suksesit të ardhshëm, se për një njeri me gjithë këtë ego, që beson shejtninë e tij dhe beson se është, është ku me ditë kushi, është vështirë të arrijë një sukses të madh. Ndërkaq, njeriu modest që e pranon realitetin dhe e pranon ndihmën e gjithë të tjerëve, besoj që është një, si me thonë, një formë shtesë që ai thjesht me i sjellë edhe suksese të tjera në të ardhmen. Këto janë një tre, si me thonë, momente që ne si besimtar gjithmonë duhet të jemi syçelë. Mos t'i bojmë gabimet këto momente. Ë mos të lamë kohë zbrast. Mos të lamë, domethonë, hapësirë në jetë që s'ka kurrfarë angazhimi. E dyta, përmbajtje, frenim dhe përpjekje gjithmonë m'u tërhiq prej atij momentit të zemrimit. Dhe numër 3 është me qenë mirënjohës. Përherë me qenë mirënjohës, edhe ndaj Zotit, edhe ndaj robit, edhe ndaj gjithë atyre që na kanë ndihmu. Ë me këtë e kisha përfundu sot këtë ligjëratë. Faleminderit juve gjithëve. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.